U djenë brëmje kriminelli si puna Engeleda Libejajt, Semir Koreshit dhe tjerë banditve tjerë kanë terrorizu gjithë zonën. Kështu që më duhet që t'jem zonë. Dhe qëfar ka ndodhë në zonën duaj? Po, me thëmë drejtën, janë bledhë një tofë rrugaqesh e kriminelli që kryesohesh nga Engeleda Libejajt dhe nga Semir Koreshit dhe kanë terrorizuar gjithë natës familjen i gruaje që është kryetare e fshatit Shën e Premte. Pa tjetër, atje jam duke shkuar për të bërë kallëzim penal për sekuestrim personi dhe për çdo gjë tjetër që kanë bërë djemtë darkë. Cila është arsyeja pse kanë terrorizuar? Sepse ajo është drejtuese e Partisë Socialiste atje. Kaq është arsyeja. Megjithatë un kam një thirrje për çdo shqiptar, shkoj të votoj. Mos bëj asgjë më shumë se sa të votoj. Të vlerësoj punën edhe të votoj. Vetëm punën dhe asgjë tjetër. Mos japin shans kriminalëve dhe vrasësve, hajdutëve. Që të rikthehen në parlament.